Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj ka kërkuar një shtesë për buxhetin e shëndetësisë me rreth 150 milion lekë për urgjencat gjatë komisionit të shëndetësisë. Kjo kërkes vjen një ditë pas debateve të nxeta nga deputetët e maxhorancës me ministrin Beqaj për gjatë prezantimit të projekt buxhetit për vitin 2015 në komisionin e ekonomisë. Ne, që vitin e ardhshëm, të bëjmë një zgjidhje, le të themi të plotë, se shtërusëm është asë bëjmë do të kur, por shumë plotë dhe shumë solide të trajtimit të urgjencës, po dhe që të mos të shkoj lista e pritjes shumë e gjatë, me që nëse sot kemi të kontraktuar spital private që janë të gatshme, do të duhe që në buxhetin shërbimit spitalor, që për vitin e ardhshëm ne të kishim rreth 150-170 milion lekë më shumë. Nën kryetarja e komisionit Spahiu ka premtuar se do të propozojë një rritje të buxhetit për Ministrinë e Shëndetësisë. Një tjetër debat i zhvilluar mes antarëve të komisionit ishte gjendja e keqe e spitaleve rajonale në vend, duke u ndalur në spitalin rajonal të Korçës. Sepse s'më erdhi mirë që atje u deklarua që spitali Korçës është një agjenci transporti. E di që shumë pacientë të cilët venë shtrohen. E vërtetë është? Jo, dy sekonda, Jubi, se ta mbaroj unë dhe të vazhdoti. Është e vërtetë që vinë shumë pacientë nga Korça. U bu s'kanë në këtim, kur u bu në Tirane, këtu u bu në Korçë, se shumë në sjerë. Nuk punoj asë jenë, se s'du një këtë punoj. Po kjo... Ju besoj do më kuptoni që kjo është problem burime është njerëzore. Shumë plane, edhe po të kemi investime, para për investime, problemi ndjeshëm është ai burime njerëzore. Edhe pse spitalet rajonale kanë nevoja për investime, këtë vit nuk është parashikuar që të investohet në disa prej tyre, si që është spitali rajonali Gramshit, i Librazhdit e të tjerë.